Për mua është hetuar më mirë se shumë gjëra të tjera. Për mua. Me fjalë ju that Komiteti Qendror, bëhet fjalë për Komitetin e Partisë Shkodrës, a ju doq mbas ngjarjes. Ani hetimi është tjetër gjë, po ne duhet ta nisim besoj se ç'ishte, ç'ka ndodhi, pse ndodhi. Jemi mbas zgjedhjeve të 31 marsit 1991. Janë zgjedhjet e para pluraliste në Shqipëri. Po. Partia Demokratike fiton në zemër të disa qyteteve që mund të quhen si më të mëdha dhe më të zhvilluara, siç është Tirana, Shkodra. Më urbane. Pra, si thuash, në zonat qytetare fiton Partia Demokratike, por shumica popullsisë në atë periudhë, kështu ishte sistemi, ishte në për zona urbane. Dhe më fal, në për rurale, zona rurale. Dhe fiton, pra bindshëm madje fiton Partia e Punës, ishte në atë kohë. Nuk mbaj mend nëse e kishte ndryruar apo jo emrin, por nuk ka rëndësi, sepse të njëjtët ishin. Po. Ndërkohë që në Shkodër njerëzit kur panë që aty kishin fituar kandidatë e Partisë Demokratike, nuk e ka për din këtë menduan se ka pas manipulime po. E tjera e tjera. Dhe u çuan në protesta. Jemi pra protestat, më së mos gaboj, kemi thënë në datën 1, më njëherë pasi u shpall në 31 mars po. Ishin ato, në 1 u lexua, si thua, u numëruan votat, filluan që në datën 1, u forcuan më shumë në datën 2. Dhe ndërkohë kemi një fenomen që duhet të kuptuar. Po. Pse aty u treguan, si thua, tregua forcë. Mendohej si shteti lëshuar. Pra, një shteti lëshuar në kuptimin që kishte ndodhur protesta studentore dhe shteti nuk kishte treguar dhëmbët. Ai shtet, me atë mentalitet që vinte nga komunizmi. Kishte ndodhur 20 shkurti rrëzimi i shtatorës së Enver Hoxhës dhe prap kishte ndodhur një gjë e madhe, ishin arrestuar kundër 20 veta i diçka e tillë dhe nuk kishte pas, si thua, një akmarrje të madhe e tjera e tjera. Dhe ajo që ishte më e rëndësishme, dhe që është vërtet shumë e rëndësishme dhe për të trajtuar, është që kemi pas një kalim të but nga komunizmi në pluripartizëm. Pra nga një sistem i egër, autoritar, diktatorial, ne erdhëm në Shqipëri pa gjak, po thuaj pa gjak. Dhe këto zhvillime, duke si kur e kishin pra këto që ishin, që e mbajtëm pushtetin, Partia Socialiste, e Punës, pra që kalojnë në Parti Socialiste, donin të forconin pozitat, pra të forconin kontrolin e shtetit, pa. Si pas tyre, si pas logikës tyre. Dhe në këtë moment kemi goditjen që u bë në Shkodër, me 4 të vrarë. Pra, kjo situatë, soli goditjen në Shkodër. Unë di që gjithçka ka funksionuar, ose më saktë, me një urdhër të ministrit të brendshëm të asaj kohe, Gramoz Ruçi, i cili ka dërguar degëve të brendshme, funksionon e ende si degë të brendshme në për qytetet kryesore, një urdhër që fillim, pra që shpërndahet të gjithave një lloj dhe nuk mund të shkoj me firmë. Pra, u shkohet me fonogram apo kodiun ato metodat e tyre dhe zbardhet një urdhër, që unë kam një kopje, që është ky. Po. Dhe ky është thjesht i zbardhur në çdo, pra është i njëjti urdhër. E kam urdhrin, po do doja të ecja sipas kronologjisë. Është i zbardhur dhe ai kërkon për të paralizuar ata që nga turmat mund të goditin me armë forca tona, zini lartësi dominuese me qitës të përgatitur. Jo, lutem pra, regjina, më kalo pak urdhrin e Gramoz Ruçi, meqense preku Ferdinandi, po. Po, në një farë mënyre ky sido që ta sjellësh, sido që ta formulosh. Ja, po. Tani kjo është datës 2 prill Ferdinand. Tani mund ta sqarojmë se ky urdhër nuk është lëshuar ditën që ndodhi tragjedia. Pra ka lidhje me tragjedinë apo jo? Në datë 2 ka ndodhur. Gjatë ditës së djeshme në qytetin Tiranë, pra urdhri
Në një farë mënyre është në datën 2, po i referohet ngjarjeve të datës 1. Gjatë ditës së dieshme në qytetin e Tiranës, Shkodrës dhe Kavajës janë ngrumulluar turma njerëzish në mënyrë të palishme duke hedhur parulla politike dhe fyer personalitetet të kombit. Forcet e policisë kanë ndryrë në agitacion ose nuk kanë ndryrë fare. Qëndrimet të tilla pas ditës së 31 marsit janë shumë të gabuara. Policia të ndryhë me ashpërsinë e ligjit dhe kurdoherë ushtrimin e forcës të shoqërojë me ndalimin e fajtorëve që kap. Për të vepruar me forcën e Shkopit nuk ka askush arsye të pyes për gjejtësin. Pra këtu bëhet fjalë për ndryrje me Shkop, jo me armë zjarri, ja? Po poshtë. Goditni ashpër qysh në fillimet e grumullimeve për të paralizuar ata që nga turma mund goditin me armë forcat tona. Zini lartësi dominuese me qitës të përgatitur. Forcat tona që përleshen me turmat të mos shkojnë të armatosura. Po pra e kenë rreshtin godit, pra për të paralizuar ata si ta lexosh atë rresht. Turmat tani kanë dy lloj leximesh. Me armë forcat tona, zini lartësi dominuese me qitës të përgatitur. Forcat tona që përleshen me turma, pra të ketë sniper në një mënyrë, por ata që janë me turma mos kanë. Kjo parashikon që forcat kundërshtare, gjithë mitin gjetë e PD-s para 2 prillit. Po pra, kjo referohet në ngjarje së 1 prillit që kanë qenë menjëherë trazirat që prodhuan në. Qartë. Qartë, tani ne nuk mund të themi që ky ishte urdhri për të qelluar, më kupton? Aty s'i dihet se si kanë zier telefonat dhe si është komanduar ngjarja me anë të telefonave. Por ky urdhër tregon mentalitetin, atë që unë shpjegova, që donin të, si thua, të mblidhnin vendin, donin të mblidhnin situatën, të kapnin, domethënë të mbanin pushtetin, atë pushtet që u ishte lëkundur, okay. Më kupton? Donin ta mbanin dhe ta forconin. Më kupton? Kjo mentalitet që lexohet në përreshtat e kësaj çoj në atë ngjarjen e shkurtër.